Në pikun e sezonit, muaj ngushtë, të gjitha qendrat e përkohshme shëndetësore në Bregdet janë përballur me një numër të lartë pacientësh për shkak të fluksit në rritje të turistëve. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, teksa inspektoi dy pikat e shërbimit shëndetësor në Ksamil, garantoi pushuesit se shërbimi është 24 orë dhe në të dy qendrat, to ditë të pikut ka mbi 40 raste vizitash në ditë. Kemi rreth 40-45 raste në ditë. Sigurisht unë dua të shfrytëzoj mundësinë për të falendëruar mjekët dhe infermierët që punojnë këtu, dhe edhe pse të gjithë ne kemi mendjen tek sezoni pushimeve, këta janë në dispozicion të sezonit turistik, të mysafirëve, të pushuesve, po besoj edhe të operatorëve turistik, të cilët ndjehen më të sigurt kur ofrojnë paketat e tyre sepse kanë dhe garancinë e shërbimit shëndetësor. Mjekët e qendrës shëndetësore të Ksamilit pohojnë se jo të pak kanë qenë pacientët shtetas të huaj që kishin zgjedhur Shqipërinë për të pushuar. Përgjithsisht diagnozat më të shpeshta janë gastroenterite, të cilat ne i përballojmë këtu me perfuzione dhe mjekimet që duhen për çdo rast. Pastaj vijnë përgjithsisht infeksionet respiratore, infeksionet kutane dhe infeksionet purulente të fytit. Shërbimi shëndetësor në Bregdetin e Ksamilit ofrohet për të tretin vit radhazi dhe këto qendra të përkohshme do qëndrojnë të hapura deri më 15 shtator.